Ne si ministri e shëndetësisë po e përsëris, jo vetëm për këtë, po çdo veprim, çdo grumbullim, i çfarë do natyre, i çfarë do lloji, i cili e rrezikon shëndetin publik qytetarëve, është një rrezik të cilin nuk duhet ta lejojmë, edhe është një rrezik të cilin duhet të përmbahemi, sepse e di se jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, edhe di që është muaj i sakrificës ku vetë muaj i tillë e simbolizon sakrificën, mirë po ra në këtë moment pandemia dhe kërkojnë nga besimtarët mirë kuptimin që të përmbahen dhe në kuadrë kësaj sakrifice për të miren edhe të qytetarve të tjerë, edhe qëndetit publik në qytetarve në Republikën e Kosovës, ti respektojnë rekomandimet e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik dhe masat që ka vendosë Ministria Shëndetësisë dhe Qeveria Republikës.